bras în tot la mosul acolo. Po më miri i ki moj dhe meri ndonë, me kemë të besha kaj. Rja aty ti mbaja të shko posë bjera të bëj. Po kjo cpati, për kokën tende një akisha me të keqë. Doktoreshës të dhe kjo me. Jo, së në naime. I, mos e se tavesh. Po pëtes me the, moj orua. Eli! Më falë, shoqe, se fora ta si shaprase, po nese se u bëra me tut. O, i, më ratë rikua. Po, apo, më shoqe? Keni nevoj për ndim? Faleminderit. Ja, rriton, faleminderit. Mirëmbrëma, shoqin. Mirëmbrëma. Kanë shitur gomarët, kanë verë bishikleta, e kush e di që duket vetja. E pse fletë kështu, nuk e shikon sa të sjellë se më janë të gjithë na për shëndetje. Si nuk e shikon, po, si të ardë lavit, si shduket këtu që në ka pjellë mua beti.